Vion puna për vendosjen e impiantit të vaditjes elektrike në gjithë sipërfaqen e gjelbëruar të parkut Rinia. Gjatë kësaj jave është punuar nga ndërmarrja e shërbimeve publike për të shtrirë këtë impiant edhe në gjysmën tjetër të pjesës së poshtme të Lulishtes. Ndërkohë që sipas drejtorit të kësaj ndërmarrje, Ilir Dinellari, puna do të vijojë edhe në ditët në vijim për të vendosur impiantin edhe në pjesën e sipërme të sipërfaqes së mbjellme bar për të përfunduar kështu instalimin e vaditjes elektrike në të gjithë parkun. Gjithsej në këtë sipërfaqe janë vendosur 150 spërkatës të tjerë. Sipas Dinellarit, pritet që brenda këtij muaji të ketë përfunduar ky proces, i cili do të krijojë mundësinë që bimësia të jetë përherë gjelbër dhe të sjellë ujitje në standardin që kanë edhe elementet e tjerë të këtij parku. Vendosja e këtij impianti është një investim i Bashkisë së Korçës me vlerë prej 2 milion lekësh.